Kërkesa për shkarkimin nga detyra të gjyqtarit të gjykatës administrative të shkallës së parë Shkodër, Ahmet Janguli, për zvarritje gjykimi në 5 çështje administrative, është kthyer në moll sherri mes ministres së drejtësisë Tilda Gjonaj dhe gjyqtarit Gjin Gjoni në mbledhjen e fundit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Gjin Gjoni dhe një grup antarësh të KLD-s kanë mundësuar rrëzimin e të gjitha kërkesave të ministres Gjonaj për shkarkimin e gjyqtarëve për shkelje të rënda në detyrë, me pretendimin se masa të tilla disiplinore nuk janë kompetence KLD-s. Në mbledhjen e datës 16 qershor 2018, antarët e KLD-s, Gjin Gjoni, Brunilda Kadi, Eneda Civici, Petrit Çomo, Ridvan Hado, Neritan Cena dhe Astrid Hagjialushi, Gert Hoxha, kanë votuar kundër kërkesës së ministres Tilda Gjonaj për shkarkimin e gjyqtarit Ahmet Janguli. Ndërsa vetë zonja Gjonaj, presidenti Republikës Ilir Meta, njëherë është kryetari i KLD-s, dhe antar Evangjel Kosta kanë votuar pro shkarkimit të gjyqtarit. Kryetari i gjykatës së largë, Zahir Zaganjori, nuk ka preferuar të marrë pjesë në votim. Para votimit, Tilda Gjonaj dhe Gjin Gjoni janë përfshirë në një debat mbi kompetencat e KLD-s për shkarkimin e gjyqtarëve dhe kompetencat e ministrisë së drejtësisë për t'i propozuar KLD-s shkarkimin e gjyqtarëve. Si Gjin Gjoni, ashtu dhe ministra Tilda Gjonaj kanë sjellë referenca ligjore për të mbështetur qëndrimet e tyre. Debati ka vijuar me interpretime ligjesh dhe vendimeve të gjykatës kushtetuese derisa ka ndërhyrë kreu i KLD-s Ilir Meta. Sipas shumicës së antarëve, me hyrje në fuqi të kushtetutës së re dhe ligjeve të reja për pushtetin gjyqësor, KLD nuk ka më tagër ligjor për të shkarkuar gjyqtarët.